përmirëson cilësinë e jetës dhe ul rrezikun e vdekshmërisë. Përshëndes të gjithëve, mirë se vini në program, siç e patë edhe nga materiali, ju prezantuam disa fakte interesante lidhur me spokun, apo e thënë e njohur ndryshe dhe si sëmundja që ngushton rrugët tona të frymarrjes, e cila shpesh manifestohet me kollë të vazhdueshme, me sekrecione, me shtrëngim të gjoksit, por edhe me natyrisht edhe me simptoma të tjera për cilat do të flasim pak më gjatë bisedës në studio. Shkaktohet nga ekspozimi i gjatë edhe afatgjatë ndaj gazeve irrituese, më së shumti duhet theksuar nga tymi i cigareve. Duhet thënë që spok është një sëmundje mjaft e kushtueshme dhe rezulton në një nivel të lartë hospitalizimesh për njerëzit mbi moshën 65 vjeç. Madje do t'ju njohë në këto momente shumë shkurt me disa shifra mjaft interesante. Më shumë se 32 miliard dollar janë shpenzuar për kujdesin e pacientëve me spok gjatë vitit 2010 dhe këto kosto parashikohet që të rriten në 49 miliard dollar deri në 2020. Shohim shumë shkurtimisht se ku do të fokusohemi sot dhe rikthehemi me të ftuarën tonë. Do diskutojmë në këtë pjesë të parë, lidhur natyrisht me simptomat, faktorët e riskut, koston financiare, por edhe alternativat dhe protokollet e reja të trajtimit, natyrisht gjithmonë tek sëmundja spok. Kemi kënaqësinë që të kemi në studio profesoresh Silva Bala, e cila është mjeke pneumologe. Mirë se erdhët, profesoresh, mirë se erdhët. Edhe me se u gjeka. Faleminderit shumë që jeni në studio, aq më tepër me angazhimin tuaj. Fillojmë me një pyetje shumë të thjeshtë. Unë e prezentova pak në fillim të emisionit, çfarë është spoku? Për të gjithë dëgjuesit që janë këtu dhe dëgjuesit që na ndjekin nga televizioni, e rëndësishme është të shpjegoj çfarë është spoku në bashkimin e emrave një herë të gërmave të para, se e dëgjojnë dhe nuk arrin dot të kuptojnë se çfarë përmbledh ky emër. Po. Ky emër. Spok, sëmundje e mushkrive, pulmonare në gjuhën mjekësore, obstruktive, ngushtuese në gjuhën popullore, të rrugëve ajrore, kronike dhe normalisht kroniciteti i jep kë në fund fare, spok. Kjo është sëmundja e cila është kronike dhe që karakterizohet me ngushtim të rrugëve ajrore. Cilat janë shkaktarët e spokut? Shkaktarët janë shkaktar të shumë llojshëm, janë shkaktarë të cilët ne i ndajmë në dy grupe, në grupet e shkaktarëve të cilët i quajmë të lindur, hereditar të trashëguar, dhe në grupin e shkaktarëve të cilët janë të fituar. Por, me qënë se shpeshtësia e shkaktarit të fituar është në vëndin e parë dhe përbën pjesën më të madhe të pacientëve, unë do të kisha nisur nga kjo gjë, është duhani, shkaktari i parë dhe kryesor, është ndotja e ambienteve të punës, plurat, gazet, kimikatet, është ndotja e ambientit të brëndshëm të shpive, gatimi, dikur, i gjysheve tona, me dru, tymi i cili çlirohet, gazet e dëmshme që çlirohen nga djegja e drurit, dhe sot gazi që përdorin anvisat në gatimet në shtëpi. Edhe kjo ndikon? Edhe kjo. Pra është ndotja jashtme, ndotja e punës dhe ndotja e brëndshme. Janë infeksionet e përsëritura të mushkrive. Pra që nga ato bronkite të cilat nuk vlerësohen në trajtimin e individit, që nga ato infeksionet të rrugëve të sipërme, kronike, absese dentare, angina, sinuzite, rinite, të cilët në mënyrë pasive, zbritse, ndotësin dhe infektojnë rrugët respiratore
dhe në mënyrë kronike të her pas hershme, të pandjekura, të patrajtuara, instalojnë këtë smundje rrezikpruese e cila dikur me kalimin e viteve bëhet edhe e rrezikshme për të shkurtuar jetën. Doktoresha, ju përmendët edhe na shpjegoat shumë mirë në fillim çfarë është spoku. Po emfizema dhe bronkiti janë dy forma të kësaj smundje apo jo? Duhet të jenë të dyja bashk dhe bronkiti kronik dhe emfizema për të thënë që kemi spok. Sepse mund kemi bronkit kronik pa emfizem dhe është bronkit kronik, mund kemi dhe emfizem të lindur, të mirë fillt, e cila vjen nga mungesa e alfa 1 antitripsinës, pa bronkitin kronik, të është një sëmundje entitet më vete. Të dyja bashk përbëjnë spokun. Njëra sjell tjetrën, tjetra sjell tjetrën në një cirkulus vicios, të dyja bashk bashkohen dhe japin dëmtimin anatomopatologjik të rrugëve ajrore dhe të stromës apo të parenkimës pulmonare për të instaluar përfundimisht spokun. Po astma, doktoresh, ndikon, çfarë roli ka tek spoku? Atëherë, si astma, si spoku janë dy sëmundje që prekin rrugët respiratore. Prekin rrugët respiratore dhe i bashkon një element i vetëm, obstruksioni, ngushtimi i rrugëve ajrore. I ndan reversibiliteti, rikthimi në gjendje normale. Astma është një sëmundje e rrugëve ajrore, por që spontanisht ose nën trajtim kthehet në normalitet. Ndërsa spoku është një smundje pjesërisht e këthyshme, nëse ne e diagnostikojmë në stadet e hershme, ose as pak e rikëthyshme në diametrat normal të rrugëve ajrore. Mund të ndikojnë ose të ndimojnë vaksinat kundër gripit apo vaksinat të tjera në parandalimin e kësaj smundje? Absolutisht që parandalimet e ndimesa që japin vaksinat është e madhe. Është e madhe për spokun për të pasur sa më pak riakutizime. Sepse çdo riakutizim i spokut është një dëmtim akoma më i madh dhe një avancim akoma më i madh i stadeve të spokut. Kur ne arrim dhe diagnostikojmë një spok në stad përfundimtar, stadi D, ku është i përfunduar plotësisht vendosja e pamjaftueshmërisë kryerës së proceseve të gaz shkëmbimit dhe që ky pacient është i lidhur edhe në shtëpi me trajtimin me oksigjenoterapi, atëhere për ne mjekët është fatalitet kjo gjë, diagnostikimi i vonshëm, për faktin se nuk arrim dot ne që këtë pacient ta shpëtojmë. Ky pacient normalisht është i lidhur në terapi, në oksigjenoterapi, cilësinë e jetës nuk e ka, një cilësi që të jetë independent për të kryer veprimet e tij fizike. Shkallët e vështirësisë në frymarrje janë nga më e lehta deri atje ku ai nuk i shërben dot më vetes dhe normalisht është një barr edhe për veten e vet, edhe për familjen, por edhe për barrën ekonomike të impaktit që i jep në koston e trajtimit. Koston financiare të trajtimit. Është invalid ky pacient. Do trajtohet me invaliditet, është një kosto financiare. Është një person i cili kërkon një vlerë goxha të lartë të ribursueshme nga shteti për pjesën e medikamentit. Do t'i përmendim në pjesën e dytë të misionit. Ndalem pak tek shenjat. Çfarë detyron dhe duhet që ta alarmojnë në një farë mënyrë një pacient që të shkojë menjëherë tek mjeku? Kush janë ato shenjat që ka një problem me ngushtimin e rrugëve të frymëmarrjes? Unë do merja komunitetin e individëve që pinë duhan. Që e përmendët pak më parë. Kjo më shqetëson. Jo mua, po të gjithë mjekët pneumolog. I shqetëson kjo pjesë sepse është numër i madh i spokistëve tek ne. Që kur i merr anamnezën gjën e parë referon a pjesën e duhanit, po, duhan pjesë. Ngjesa, dëmtimet genetike janë në prevalencë të rralla dhe normalisht ai që paraqet fluksin më të madh pacientëve me spok në sanatorium, që sot quhet Spitali Universitar Shefqet Ndroqi, janë duhanxhit
janë personat që kanë punuar në minjera në çmim të thatë, janë personat që vinë nga punëtor të metalurgjisë, punëtor nga inxhinieria kimike, nga industria kimike, nga fasonët, nga përdorimi i këtyre kimikateve, që ngjisin kputcët, plurat gjatë prerjes së industrisë fasone të këtyre prestarve, rroba qepësive të ndryshme, pra këto janë ai grupi i madh i pacientëve dhe prandaj neve i kushtojmë tepër rëndësi pjesës së marrjes së anamnezës. Dhe një duhanxhi i cili gjithmonë e justifikon kollën është koll duhani, thot ai. Kështu që nuk duhet shqetësohen, por në të vërtetë nuk është kështu. Nuk duhet. E kuptoj. Nuk kam pse të shqetësohem, e di un këtë gjë. Jo. Një duhanxhi në mënyrë absolute është i prekshëm nga virozat shumë herë më tepër se sa një individ i cili nuk pin dhe më i predispozuar edhe për të prekur. Është shumë herë më i predispozuar për të bërë bronkite, të cilat i kalon edhe pa vajtur ke mjeku specialist, edhe pa u trajtuar dhe pa ditur ka vendosur spokun dhe vjen ke mjeku vetëm atëherë kur ndodh alarmi që ai nuk i shërben dot më. Do ndalemi këtu pikërisht tek arda tek mjeku. Cilat janë ato ekzaminime që diagnostikojnë spokun? Atëherë, me qënë se më pyet të për simptomat, më duhet ta sensibilizoj publikun për faktin, sepse nëse referon se ka një koll të gjatë, e cila është për më shumë se 3-4 muaj në vit, e cila ka zgjatur për 2-3 vite me radhë, e cila po fillon të bëhet jo më koll me një gëlbazë, si që thot populli në ngjyrë të bardhë, po ka filluar të ngjyroset në ngjyrë të verdha, po jeshile. Absolutisht që ky person duhet i drejtohet mjekut specialist të smundjeve të mushkrive. Për faktin, sepse duhet i nështrohet dy ekzaminimeve fare të thjeshta dhe me një kosto të ribursushme nga shteti, por edhe shumë të ullët për xhepin e pacientit, nëse ai gjithmonë nuk i nënshtrohet pjesës së kanalizimit shtetëror të rekomandimeve që i kemi thënë sistemit të referencës. Atëherë, është një grafi e mushkrive dhe një spirometri. E ta shohim pak konkretisht këtë. Kemi shumë pyetje të tjera, do t'i zhvillojmë bashkë në pjesën e dytë të emisionit. Do t'ikim rubrikën vizita tek mjeku, sepse është një pacient që, siç tha doktoresha, ka vështirësi në frymarrje, ka një koll prej disa kohësh. Leda e ka ndjekur vizitën, e ndjekim edhe ne dhe më pas rikthehemi po prapë me doktoreshën për të tjera pyetje. Vazhdo me doktorin Shqipan e Bakri. Faleminderit, mirë. Kirti ta. Faleminderit. Ulloni. Ju vini nga dispanseria e Durrësit. Është herë e parë që vini në Durrës? Herë e parë, po të Durrës. Kam 2 vjetë. Sa ko keni që vuani nga mushkrit? Në 2 vjetë. 2 vjetë. Qëfar ankesash keni pasur? Probleme me frymarrje. Vështërsi në frymarrje, të cilën e ke edhe në qetësi, kur qëndron, apo kur ti bën një sforcim fizik? Edhe kur jam i qetë, më blokohet, po në hecje, sidomos në malore. Në hecje në malore, juve keni vështërsi? Shkallët nuk mundem me një, nuk mundesh, një kakar, nuk mundeni të ngjisni shkallët. Qëfar punë keni bërë? Kooperativë ujësore. Keni punuar me helme? Ja. Keni pasur punë me ndotje me pluhra? Kooperativë, punë bujësies. Keni pirë duhan? Duhan po kam pirë. Sa vite keni pirë duhan? Rreth 30. Sa cigare keni përdorë në ditë? 6 ditë 5 paketa. 6 ditë 5 paketa. Nga familjarët e juaj, keni pasur njëri të smur nga mushkrit? Jo. Asnjëri. Të lutem, mund të zhvisheni që të vizitoj? Po, tjetër.
është një sëmundje e cila ka si shkak duhanin, të cilën ju e keni përdorur për 30 vjet dhe e keni përdorur në mënyrë të vazhdueshme çdo ditë. Duhani ka shkaktuar këtë lloj sëmundje e cila e ka ulur funksionin tuaj dhe juve tani futeni në grupin e të smurve me dëmtime të shkallës së 3-4 të funksionit të mushkrive. Për këtë arsye, unë do t'ju shënoj në fletën e rekomandimit për mjekun e familjes mjekimin që duhet të merrni me pompa, të cilën juve duhet ta bëni në mënyrë të kujdesshme dhe çdo ditë. Dhe ndërkohë, në mjekim përshkruhet dhe një pompë të cilën ju e merrni në kohën kur keni një vështërsi të theksuar, që është me veprim të shpejtë. Përveç këtyre përparim, juve duhet keni shumë kujdes që të bëni tualetin bronkial, pastrimin e rrugëve ajrore, nga sekrecionet që ju i referuat më parë. Pra, kur ju ngriheni në mëngjes dhe shkoni për të bërë pastrimin tuaj personal, duhet të kolliteni për të nxjerr sa më shumë sekrecione nga rrugët e juaja të frymarrjes. Këtu mbarojmë bashkë për sot, për të rikthyer mbas 3 muajve dhe për të përsëritur përsëri provën e frymarrjes. Masi të dal për këto, çfarë do të bëja? Përparim, unë do të rekomandoja që juve të shkoni të vizitoheni ke doktori i zemrës. Sepse duhet të dini që të dy organet, mushkëria dhe zemra, janë të lidhura bashkë me njëra tjetrën. Sëmundja që ju keni nuk është sëmundje që vuan vetëm mushkëria. Vuan i gjithë organizmi i individit në mënyrë sistemike. Në çfarë do të merrem një aktivitet ndihmës që tani? Përparim, juve nuk ju lejohet të vraponi në ajër të ftohtë. Nuk ju lejohet të bëni fiskulturë të rëndë. Juve ju lejohet të bëni shëtitje në ajër të pastër, pra një aktivitet fizik jo të fuqishëm. Të ecni, të qëndrosh në ajër të pastër. Përparim, këto letra do t'i dërgoni ke mjeku i dispanserisë, pastaj nga mjeku i dispanserisë tek mjeku i familjes. Vetëm mjeku i familjes ka të drejtën që të japi ti marrësh medikamentet me ribursim. Janë të ribursueshme plotësisht. Doktoresha, cilat janë këshillimet ose rekomandimet tuaja për një pacient i cili vuan nga smoku? Atëherë, është tepër e rëndësishme që pacienti të diagnostikohet sa më hershëm të jetë mundur. Pra që në momentin që pacienti djen ankesat, simptomat e spokut, që është kolla, e zgjatur, e shoqëruar, me gëlbaz, vështërsia në frymarrje, ky pacient nuk duhet të mendoj që këto simptoma i ka nga duhani. Jo, tashmë ka trokitur një sëmundje kronike e cila ka si shkak duhanin, prandaj duhet i drejtohet pa tjetër mjekut specialist për t'ju nështruar egzaminimeve të thjeshta të cilët vendosin diagnozën dhe ky pacient pastaj ka hallkun tjetër të rëndësishme që në kontaktin me mjekun do marri këshillat dhe rekomandime se si do vazhdoj më tutje. Në pjesën e rekomandimeve janë tre të fuqishme. Ndërprerja e duhanit, marrja i mjekimit me korrektësi, tualeti bronkial që duhet të bëj pacienti vetë dhe bërja e vaksinimit në me vaksinat e gripit. Në rast se një pacient me spok e neglizhon sëmundjes, çfarë pasojë ka, pra deri ku mund të çojë kjo sëmundje? Kthehet në një smur invalid, i cili nuk i shërben dot më vetes, për faktin sepse stadet përfundimtare të kësaj sëmundje, pacienti referon dhe vështërsi në frymarrje kur kryen nevojat personale. Por, a i bëhet i lidhur tashmë jo vetëm pas mjekimit me divajzër, me pompa, por dhe nga oksigjeni, për faktin sepse duke u prishur. Në këto mënyrë, në mënyrë të rëndë, proceset e gaz shkombimit, ky pacient ka ulje të niveleve të oksigjenit në gjak dhe si rezultat i kësaj, është e rekomandueshme në mënyrë absolute marrja oksigjenit në kushte spitalore apo në kushte të shtëpisë.
Ju e cekët edhe pak më herë tualetin bronkial, si këshillohen pacientët për tualetin bronkial dhe çfarë përfitime shka ai? Tualeti bronkial, zakonisht pacientët detyrohen të ngrihen herët. Këto pacient ngrihen herët sepse është tamam si ajo ena që mbushet dhe kërkon të derdhet rrugët e frymarrjes nga qëndrimi në pozicionin shtrirë, mbushen nga sekrecionet. Orët e para të mëngjesit janë të lodhshme për atë. Pra që në kur ngrihet deri në orën 11-12, sepse ky kollitet vazhdimisht, bile ne i rekomandojmë, i themi kollitu, jo në mënyrë të sforcuar, jo sa i të ndjejë dhimbje për të gërvishur rrugët respiratore, por për të bërë atë pastrim për të nxjerrë sa më shumë sekrecione, të cilat janë baza e infeksioneve dytësore. Nëse ato qëndrojnë dhe pëllgëzohen aty, kushtet për të bërë infeksion dytësor janë të rritura. Kështu që ai në një farë mënyrë bën një vetmjekim, të cilin do ta shoqëroj dhe me mjekimin e rekomanduar. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të pas publicitetit, patët mundësi edhe të ndiqni pikërisht një material se si është të jetosh me sëmundjen obstruktive pulmonare. Vazhdoj të jemi në studio me profesoresh Balën, natyrisht kemi pyetje të tjera lidhur me gjithmonë me këtë sëmundje. A ka të dhëna statistikore për spokun në vendin tonë, të sakta? Studime bëhen vit pas viti. Unë më duhet të theksoj studimin i cili është bërë para dy vitesh, drejtoheshe nga Shoqata Europiane e Smundjeve Respiratore, është projekti BOLT, dhe normalisht janë marë në studim disa vende të Europës, ku përfshihesh edhe Shqipëria, për të përcaktuar prevalencën, pra numrin e të smurve në 1000 banor për SPOK. Dhe rezulton që Shqipëria ka një prevalencë goxha të konsiderueshme. Shkon ke 13-14% e pjesës së popullatës të kenë këtë lloj smundje. Dhe është e lartë në krahasim për shembull me është e lartë. Është e lartë sepse Shqipëria është një vend në rindërtim, është një vend që ka një industri ndërtimi, pluhuri, po ka pasur, ka trashëguar dhe një industri metalurgjike, kimike, ku ajrimi, sistemet e ajrimit nuk kanë qënë në përsosmërin e duhur, por ndërko është edhe një populat që ka shumë rëndësi për të theksuar që konsumon shumë duhan. Jo vetëm burat, po dhe gratë. Trendi i rritjes së numrit të grave të diagnostikuara me këtë lloj smundje vjen në rritje. Për shkak se është rritur numri i duanpirësve edhe te kjo, pra, te kjo gjini. Por çfarë është dhe tjetër lloj karakteristike? Është rritur numri i pacientëve me SPOK nga viti në vit për faktin se që të bësh SPOK nga duhani, duhet të paktën të kesh konsumuar duhan mbi 10 vjet. Dhe vesi i duhanpirjes të paktën dy dekadat e fundit është një ves i cili është rritur në konsumim nga pjesa e popullatës, meshkuj dhe për shumë faktor të ndryshëm. Dhe pikërisht këto vite ne shohim këtë lloj impakti të rritjes së një numri të pacientëve, të cilët e presim neve të rriten, edhe më tepër. Filloj, sepse konsumohet duhan. Me sa shoqë kam tek faktorët e riskut personalisht, po gjithsesi ju e përmendët pak më përpara në pjesën e parë të emisionit. Është sëmundje kronike, besoj do një trajtim afatgjat. Si e përballojnë pacientët shqiptar këtë trajtim, edhe natyrisht a kanë informacionin edhe mbështetjen e duhur nga shteti? Natyrisht. Spokistët kanë një terapi kronike, sepse vetë termi kronik i smundjes të bën që të instalon në mjekimin me divajzeret, me pompat. Pra me pajisje. Me pajisjet, me aparatet e aerozolit për marjen e terapis, me marjen e oksigenit për shtadet e avancuar. Çdo stat ka protokollet e ti të mjekimit dhe ka indikimin nga mjeku pneumolog
të terapisë që duhet marrë. Dhe çdo stat, nga i pari deri tek i katërti, normalisht koston e trajtimit e ka në rritje. Si rritet shkalla e gravitetit të smundjes, ashtu rritet dhe shkalla e përdorimit të më tepër medikamenteve. Dhe ju e that pak më parë që është një kosto e lartë financiare për familjen, për pacientin. Unë dua të them që një riakutizim, se neve shumë punojmë me pacientët për pjesën e riakutizimit, të mbi infeksionit. Ajo ka kosto shumë të lartë, ajo i dëmton shumë pacientët, ajo rrit ditë qëndrimin spitalor. Shkon një riakutizim, dita rreth $60. $60. Një riakutizim në ditë, konsumon $60. Dhe kjo është një kosto terapi, që është bie mbi pacientin? Jo. Jo. Pacientët të cilët shtrohen në spital, kanë trajtim falas. Po, okay. Pacientët të cilët dalin nga spitali dhe janë të diagnostikuar me SPOK, janë të rekomanduar në epikriz marja e medikamentve, të cilët janë të gjitha të rimbursueshme në varësi të stadeve, që përcaktohen në bazë të spirometrisë, provës funksionale. Pra, si pacient të cilët kanë siguracione, si pacient që nuk kanë siguracione, Bolt ka një rekomandim dhe një kartë të sigurimit shëndetësor, paraqitet në sanatorium, i nënshtrohen ekzaminimeve falas dhe i indikohet në varësi të diagnozës edhe trajtimi. Trajtimi, okay. I cili është i rimbursueshëm. Ndalemi këtu tek trajtimi, cilat janë protokollet, le të themi më të fundit të trajtimit të kësaj sëmundje dhe kush janë avantazhet me trajtimet që janë bërë më përpara? Atëherë, protokollet e trajtimit për stadet normalisht janë në varësi të stadeve, siç e thamë. Stadi i parë i SPOK-ut rekomandohet ndërprerje e duhanit, largim nga ambientet e punës me plura, sepse stadi i parë i dytë është fat i madh për mjekun nëse diagnostikon, për faktin se mund të ketë një reversibilitet dhe ne mund ta kthejmë, e fitojmë këtë pacient. E kuptoj. E fitojmë këtë mushkëri. E fitojmë këtë jetë. Atëherë, është përdorimi i një medikamenti të vendosur në divajzër, i dy pompave të veçanta, i një divajzëri me dy medikament të bashkuar, dhe trendi sot shkon në bashkimin e tre medikamenteve që bëjnë funksion në zgjerim të rrugëve ajrore, pra veprojnë në nivele të ndryshme, janë ollësira që ndoshta publiku dhe unë po t'i them nuk i kupton se janë specifika të mjekve, por unë do flasë në gjuhën e popullit për të qënë sa më shumë e kuptushme, janë tre medikament të cilët dhe projnë në halka të ndryshme për një qëllim të vetëm, zgjerim të rrugëve ajrore, paksim të sputumit në këto rrugë ajrore, ullje të shenjave të inflamacionit në këto rrugë ajrore, të cilat kanë pësuar këtë lojnë ndryshimi nga kjo smundje. Me që përmëndet edhe këtë alternativën, le themi më të fundit ose më të re, bashkimin e këtyre tre mjekimeve. Produktet e reja që miratohen në vendet e ndryshme, sidomos në vendet e zhvilluara të Evropës, pas sa kohë vijnë në Shqipëri? Pneumologët punojnë me protokolle të updateuara të vit pas vitit. Nuk ta ndalon, nuk na pengon absolutisht asnjë. Unë jam president e shoqatës pneumologjisë. Dhe unë jam e detyruar çdo vit që është dita ndërkombëtare e SPOK-ut, e cila është në javën e tretë të nëntorit, unë duhet të mbledh shoqatën time për të updateuar të gjitha protokollet e trajtimit. Ne punojmë me protokollet e 2018-s. 2019-a u lançua në nëntor këtë nëntor. Normalisht ne duhet ta vëmë në zbatim direkt e vitin tjetër. Dhe punojmë me preparate të divajzëreve të cilat nuk kanë asnjë lloj ndryshimi nga ato që përdor Europa dhe nuk ka asnjë lloj ndryshimi skema e përdorimit të trajtimit të SPOK-ut nga vendet e tjera të Europës. Okej, okay, ky është lajm i mirë, doktor Esha. Është gjë shumë e mirë. Jo, është gjithmonë. E kuptoj. Edhe një gjë të fundit, e përmendët atë terapinë e trefish, nëse mund ta quaj kështu. Cilat janë avantazhet e pacientëve që trajtohen pikërisht me këtë terapi? Avantazhet janë sepse një pacient i cili normalisht
është në punë. E merë në mëgjes këtë loj mjekimi, e merë të treja bashk me një pufe, me një pulverizim, ikon punë, vjen në dark, dhe vazhdon pra rutinën e titë dhe vazhdon në normalitet dhe ridikut, le të themi. Pra, nuk do përdori të parën, të presi 20 minuta, të përdori të dytën, të përdori të tretën. Zakonisht, zgjerusi rrugëve ajrore bashkohet me kortizonikun. Por, kjo gjë e re, e cila ka hyrë tani, 3-në-1, është një gjë e cila ka beneficet e saja për pacientin, dhe normalisht është e lehtë edhe në mënyrën se si e mëson ti për ta marrë atë, se do t'i thuash, kjo merret në këtë mënyrë, ka devajzeret janë të ndryshme, disa e kanë medikamentin brënda të lëngshëm, disa e kanë me kapsula, pompat që do marri mund t'jen të dy lojshme, njërin duhet ta tundi, ta pulverizoj, tjetër t'i fusi kapsulon, ta bëj, ta marri, ta thithi, pra ka dhe ajo taktikën e vetë, mënyrën e vetë se si merret, pra ndaj kjo natyrisht këshillohet nga mjeku. Po bota që shkon në lehtësira drejt gjithmonë për beneficet e pacientit, i bashkon të dy, të treja në një vend, për t'i marrë një herë të vetme, që ai mos lodhet, po dhe që ta kuptjet e kuptushme dhe për pacientin, t'jetë sa më efikase. Kjo është gjëja. T'jetë sa më efikase për pacientin. Sa më mirë të mësohet për ta marrë, aq më rezultative do jetë në funksionin e ti respirator. Doktor Esha, faleminderit, kënaqësi që u kishim në studio dhe natyrisht e gëzuar dhe festat, jemi në fund të dhjetorit. Pikërisht atë që përmendi pak më përpara, doktor Esha, do ta ndiqim live në Live Medicine se si diagnostikohet një pacient me SPOK. E shohim bashkë. Body pletizmografia është një ekzaminim i cili lejon mjekun pneumolog të vlerësoj gjendjen aktuale të mushkrive të një personi i cili ka ulje të theksuar të kapacitetit të tyre. Ky ekzaminim është më i detajuar dhe më i holësishëm se sa spirometria normale. Le të shohim se si kryhet. Përshëndetje. Përpari Sula. Mbiemrin Sula. Atere, përparim, trupin drejt. Po. Do vim një tub të sterilizuar, dhe kape tubin me dhëm. Kape tubin me dhëm, të lutem. Futit i buzët, putet tubin gojnë. Kape me dhëm, putit i buzët, gjua poshtë tubit. Do marrë dhe në nëzirë shfrym normal, lirëshëm si zakonisht, vetëm në përmjet tubit. Në thënë, ajo unda është e blokuar plotësisht, nuk e besoj se të del ajer nga unda. Do marrësh dhe do nxjerrësh frymën vetëm nëpërmjet tubit dhe do dëgjosh gjithë komandat e mia. Kur them unë merr frymën ngadalë dhe nxjerrë ngadalë, do marrësh dhe do nxjerrësh normal, lirshëm si zakonisht. Kur them unë mbushu thellë me frymën, do mbushesh në maksimum me frymën dhe kur them nxjerrë, do nxjerrësh fort më një herë dhe pa ndërprerje derisa të mbarohet fryma fare. Kur të ketë mbaruar fryma fare, vetëm me komandën time do mbushesh me frymën thellë përsëri dhe mbaron procedura e parë. Në rregull, vazhdo merr dhe nxjerr frymën normalisht i qetë si zakonisht. Fillon nga dalë, merë dhe nëzirë frymë nga dalë, normal, lirëshëm, si zakonisht. Merë dhe nëzirë frymë nga dalë, lirëshëm, normal, si zakonisht, vetëm në përmjet tubit. Vazhdo, merë dhe nëzirë frymë normal, lirëshëm, si zakonisht. Merë dhe nëzirë frymë normal, i qetë. Bushu thellë me frymë! Fry fort! Vazhdo shumë mirë, edhe pak, nxirë gjithë frymën derisa mbaroj fryma fare. Bushu thellë me frymë. Shumë mirë, që tubin. Atëherë përparim edhe pas vadi pletizmografisë rezulton një obstruksion mesatar dhe me rritje të rezistencave të rrugëve të ajrit, duket ke qenë i rënduar këto ditët e fundit. Unë me këtë përgjigje të printuar do vazhdosh të atësosh përgjigjen tek mjeku që të ka dërguar tu, tek mjeku konsulent që sa po vizituat. Në regu? Kuptoj. Urdra?
të shkuarën. Shumë faleminderit. Mirupafsh. Jemi rikthyer pas hapësirës publicitare dhe është momenti që të ndiqim në dy intervistat realizuara nga ekipi ynë lidhur me medikamentet e rimbursueshme për trajtimin natyrisht të spokut, por edhe alternativat e reja të trajtimit të kësaj sëmundje. E shohim bashkë. Spoku është një sëmundje invalidizuese dhe me një kosto të shumë të lartë për pacientin, familjarët e tyre, por gjithashtu edhe për shtetin. Ju si zëvendës drejtore e përgjithshme e fondit të sigurimeve shëndetësore, cilat janë kriteret që përzgjidhni në futjen e medikamenteve në pacientët me spok për rimbursim? Skema e sigurimeve shëndetësore nëpërmjet listës së banave me rimbursim ka arritur të trajtojë mbi 95% të sëmundshmërisë kronike, pjesës së cilës është edhe kjo sëmundje me risk të lartë për popullatën. Kriteret fillojnë që me momentin e propozimit për përfshirjen e banave në listë. Dhe që në momentin e propozimit, më duhet të them në parantezë që propozohet nga shoqata të profesionistëve, mjek, farmacist, nga klinikat universitare të qendrës spitalore universitare, nga komisioni i nomenklaturës banave e tjerë. Dhe më tej pastaj të gjitha propozimet shqyrtohen nga një komision teknik i posaçëm, i cili ka në konsideratën e vetë zbatimin e tre kritereve kryesore që janë përcaktuara edhe në ligjin e sigurimeve shëndetësore, që është kriteri mjekësor. Përveç kriterit mjekësor, sigurisht që shikohet edhe ai social, pra cili është numri i përfituesve që do të përfitojnë nga përfshirja e këtyre banave në listë, dhe të sigurojmë që ky bar kosto-efektiv të bëhet pjesë e listës së rimbursimit. Dhe së fundmi, çfarë rregulli ndiqet për futjen e produkteve të reja që janë përfshira në listën e medikamenteve të rimbursueshme? Për përfshirjen e produkteve të reja, gjithmonë kanë përparësi bana generik. Kjo edhe për arsye të kostos së tyre më të ulët në raport me banat patent, originator, si shuan ndryshe dhe njifen në popullat si banat patent. Pra kanë përparësi për zgjedhjet e tyre, por midis produkteve, ajo që Komisioni Teknik i Hartimit Listës analizon me imtësi është kosto-efektiviteti i këtij bari, pra i produktit të ri që propozohet në raport me barat e tjera ekzistuese që mjekojnë këtë sëmundje. Par kjo jo vetëm me koston në para, se sa kushton për trajtimin mujor apo vjetor të pacientëve dhe sa pacient do të futen në skem dhe sa do të jetë para financiarisht do të përballoj fondi, por para edhe në këndvështrimin e cilësisë së jetës për pacientin, me qëllim që barat e reja që futen të arrijnë të parandalojnë riakutizimet e shpeshta të sëmundjes, ta bëjnë jetën më cilësore për pacientin. Dhe në këtë këndvështrim duhet të them që lista e banave ka rreth 15 bana të tilla që trajtojnë sëmundjen e spokut dhe nga viti në vit janë futur bana gjithmonë më tepër cilësore, edhe kombinime barnash me qëllim që trajtimi të jetë sa më cilësor për pacientin. Spok është një sëmundje e një rëndësie të veçantë. Dhe zëra të ndryshëm na bëjnë mirë të gjithëve për të informuar. Për këtë arsye, stafi i Hipokratit ka udhëtuar drejt Italisë dhe më konkretisht ndodhemi në Universitetin e Ferrarës në Fakultetin e Mjekësisë në departamentin e pneumologjisë për të kryer një intervistë me profesor doktor Alberto Papi, i cili është edhe drejtori i departamentit të pneumologjisë. Përshëndetje doktor, unë ju prezentova edhe pak më parë, ju gjithashtu keni qenë në Mbretërinë e Bashkuar, aty ku edhe keni kryer studime apo kërkime, le të themi, ku një fokus të veçantë i keni kushtuar gjithashtu edhe infeksioneve virale të frymarrjes, të sëmundjeve obstruktive të mushkërive, ato të qëndrueshme, por edhe të paqëndrueshme. Arsyeja sepse ne kemi ardhur këtu dhe ajo që mua më intereson të di është çfarë mund na tregoni ju më tepër lidhur me spokun, pra me sëmundjen e mushkërive dhe a ka spok një lidhje me vdekjen, me vdekshmërinë? La broncopneumopatia cronica ostruttiva è una sëmundja pulmonare obstruktive kronike është një patologji progresive që lidhet drejt për drejt me pirjen e duhanit dhe që shkakton disa pasoja që përkeqësohen gjatë sëmundjes, si vështirësi në frymarrje, koll,
vështirësi në kryerjen e aktiviteteve të përditshme, deri tek insuficienca respiratore. Në fund, ka edhe episode akute të përkeqësimit që çojnë në vdekje. E questi sono gli elementi più strettamente legati alla mortalità. C'è un aumentato rischio di mortalità. Ka një rritje të vdekshmërisë, sidomos në episodet akute, por edhe për te tyre. Pra jo vetëm për shkaqe që lidhen me rrugët e frymarrjes, por edhe për shkaqe që lidhen me funksionimin e zemrës. Për shembull, një përkeqësim i rëndë shoqërohet pothuajse për çdo vit me rreziqe kardiovaskulare. Pra, është një patologji që përparon dhe që rrit rrezikun e mortalitetit, qoftë nga problemet në rrugët respiratore, qoftë për arsye të tjera. Çfarë pozicioni zë Spok në renditjen e sëmundjeve që shkaktojnë vdekje? La BPCO era catalogata al quinto posto fra le cause di morte. Spoku është në vendin e 5 si sëmundje që shkakton vdekjen dhe parashikohet që në vitin 2030 të jetë në vendin e 3. Sot ka një njohje më të mirë të përhapjes së sëmundjes, pasi njohim mirë se si është trendi në vendet në zhvillim që nuk e njihnin më parë. Incidenca në realitet është edhe më e lartë se sa dihej, sepse shkaqet nuk lidhen vetëm me duhanpirjen, por edhe me ndotjen mjedisore. Po më rëndësishmja është që është një patologji me vdekshmëri në rritje, ndryshe nga patologji të tjera si patologjit kardiovaskulare, ku vdekshmëria është ullur. Diversamente da altre patologie come quelle cardiovascolari, in cui la mortalità è in diminuzione, qua è ancora in aumento. A është mundur për ta parandaluar këtë sëmundje ose ndoshta për të ngadalësuar për parimin e saj? È sicuramente possibile prevenire, la causa principale è il fumo di sigaretta. Sigurisht që mund të parandalohet. Shkaku kryesor është duhanpirja. Nëse nuk pini duhan, mund të parandalosh pothuajse plotësisht origjinën e sëmundjes. Nëse keni sëmundje dhe lini duhanin, kjo është një terapi e efektshme, sepse në këndvështrimin mjekësor, lënja e duhanit është ndërhyrja e duhur. Medikamentet që përdorim sot si bronkodilatatorët dhe steriodet inhalatore mund të frenojnë degradimin e mëtejshëm të funksionimit të rrugëve të frymarrjes që e karakterizon këtë sëmundje, sidomos kur janë të kombinuara së bashku. Cilat janë trajtimet e rekomanduara nga udhëzimet e fundit? Le ultime linee guida Gold hanno un po' rivisto l'organizzazione. Udhëzimet më të fundit kanë ripar trajtimin e pacientëve me SPOK, duke veçuar pacientët që fillojnë për herë të parë terapinë me ata që janë prej kohësh në terapi, në mënyrë që të orientojnë mjekun mbi atë që duhet të bëjë nëse terapia nuk funksionon. In base alla terapia che sta facendo nel follow-up, cosa viene dopo se il paziente non risponde alla terapia. E ci sono fondamentalmente due settori e due indicatori. Uno sono i pacienti che... Ka dy kategori. Njëra janë pacientët që kanë vështirësi në frymarrje dhe kufizim të aktiviteteve që lidhen me këtë. Dhe kategoria tjetër janë ata që kanë episode akute të sëmundjes. Skema e terapisë sugjeron rritjen e medikamenteve bronkodilatatore, edhe nëse vështirësit në frymarrje janë elementi kryesor. Nëse ka përkeqësim, kombinohen bronkodilatatoret dhe steroide inhalatoret, dhe më pas mund të ndiqet një terapie trefisht me dy bronkodilatator dhe një steroid inhalator, që janë terapia më efikase tek pacientët ku nuk kanë funksionuar terapitë e tjera. Studimet e para që janë bërë mbi terapinë trefisht, pra dy bronkodilatator dhe një steroid inhalator, janë bërë me formulën extra fine. Efficace in pacienti che non sono efficacemente controllati con altre patologie. Ajo që edhe ju e përmendët pak më parë ishte gjithashtu kjo terapia e trefisht. Ne kemi dëgjuar të flitet për këtë terapi të trefisht, po nëse ju mund na tregoni diçka më konkrete dhe nëse pacientët të cilët vuajnë me SPOK, nëse aplikojnë këtë lloj terapie, çfarë përfitimesh do të kishin ata? Pikërisht nga kjo terapi pra. Dy fjalë mbi formulën extra fine. Extra fine do të thotë që pjesësat e lëshuara nga një inhalator janë më pak se 2 mikron, pra me diametër mesatar, dhe mund të arrijnë në rrugët periferike të frymarrjes, pra aty ku kjo sëmundje lokalizohet. Pra është e rëndësishme të kemi një medikament që mund të veprojë aty ku është problemi. Tre studimet e para të bëra në këtë teknik, pra dhënja e tre ilaçeve njëkohësisht, kanë treguar se kjo teknik extra fine është më efikase. Pra, rezulton se ky trajtim është më efikas në rastet akute. Me formulën extra fine, arrim pikërisht aty ku zhvillohet sëmundja,
dhe ka edhe analiza që na tregojnë se me këtë teknik arrim të ulim vdekshmërinë tek ta pacient. Kjo sepse kemi ndryshuar terapinë e cila nuk përqendrohet vetëm tek simptomat, por edhe në zgjatjen e jetës së këtyre pacientëve. Sull'aumento della durata di vita media di questi pacienti. Dhe pyetja e fundit, doktor, çfarë duhet bëj një pacient i cili ka SPOK? La prima cosa da fare è avere la diagnosi corretta, fare la spirometria. Gjoja e parë është që të ketë një diagnostik të saktë, pra të bëjmë spirometrin, sepse pa këtë ekzaminim nuk mund të jepet diagnoza e saktë e SPOK-ut dhe nuk mund të fillohet terapia. La spirometria va fatta in pacienti a rischio, quindi alle nostre latitudini. Spirometria duhet bërë tek pacientët me risk, pra duhan pirësit. Nuk duhet pritur që të shfaqen simptomat, sepse kolla, si simptom, është prezente tek duhanpirësit, po ashtu edhe vështirësit në frymarrje. Pra, nuk duhet pritur që të kesh vështirësi në frymarrje, sepse kur kjo ndodh do të thotë që një pjesë e mirë e acarimeve të spokut janë prezente dhe këto pasoja janë të pakthyeshme, ndryshe nga astma. Fanno fatica ad essere reversibili, cioè a tornare indietro, diversamente dall'asma. Quindi pacienti fumatori è meglio che non fumino comunque. Pra, pacientët duhanpirës është më mirë të mos pinë duhan. Por një duhanpirës që ka edhe simptomën e parë që është kolla e thatë, spirometria jep diagnozën dhe pastaj ndiqet terapia që tregua më parë. Percorso terapeutico sulla base delle caratteristiche che abbiamo descritto prima. Jemi rikthyer pas materialit që sapo pam, ligji antiduan, apo që është njohur ndryshe dhe si ligji për mbrojtjen e shëndetit, ka disa vite në fakt që ka hyrë në fuqi që në 2007-ën dhe në thelb synon ashpërsimin e luftës ndaj duhanit. Çështja është sa zbatohet ky ligj dhe sa të ndërgjegjësuar janë qytetarët. Ndjekim materialin. Duhani mbetet një nga sfidat më të mëdha të shëndetit publik në vendin tonë, pavarësisht përpjekjeve të bëra me ashpërsimin e ligjit si dhe fushatave monitoruese, duhanpirja në vendin tonë rezulton të jetë ende në nivele problematike, çka reflektohet edhe me shtimin e sëmundshmërisë, veçanërisht ndër likimeve në mushkëri. Ministria e Shëndetësisë ka vendosur të ashpërsoj ligjin antiduhan dhe ka amenduar ligjin e vitit 2007, Me miratimin e ndryshimeve ligjore, ndalohet shitja e paketave me numër të alternuar cigaresh apo me shije, po kështu, edhe cigaret elektronike dhe duhani me ngrohje ndalohen në ambientet e mbyllura, duke aplikuar për të të njëjtat rregulla si për format konvencionale të duhanpirjes. Kjo nis synon mbrojtje nga ekspozimi i pavullnetshëm ndaj produkteve të duhanit. Zonja Braho, përshëndetje, edhe në insertin që transmetuam pak më parë, ne përmendëm faktin që qeveria ka amenduar ligjin antiduhan të vitit 2006, duke ashpërsuar një sër masash. Cila është arsye që ky ligj është amenduar dhe a ka pasur probleme në zbatimin e tij? Ligji antiduhan është miratuar nga Kuvendi i Shqipërisë në vitin 2006 dhe ka pasur disa ndryshime në vitin 2013, 2014 dhe së fundmi në vitin 2019, ndryshimet njëkohësisht u bën për të forcuar akoma dhe më shumë zbatimin e këtij ligji, pasi për sa i përket masave administrative kemi vënë re që shumë subjekte të cilat merrnin gjoba, ato e përsërisnin në mënyrë të vazhdueshme shkeljen e këtij ligji, prandaj dhe u morën masat dhe ndryshimet ligjore për forcimin e këtyre masave administrative, por qëllimi jon duhet ta sqaroj që në fillim që nuk është qëllimi jon kryesor për të vendosur gjoba, por për të bërë të gjithë subjektet të vetëdijshëm që cigaria nuk duhet të pihet brenda ambienteve të mbrojtshme. Cilat janë masat që keni ndërmarrë ju si strukturë e Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor në zbatimin e këtij ligji? Në muajt mars dhe prill, ne kemi bërë një monitorim të situatës, përveç inspektimeve, monitorim të situatës të subjekteve në se si ishin në teren. Dhe duke parë që disa subjekte ishin të paqarta që kush quhet ambienti i hapur dhe ambienti i mbyllur, atëherë neve bëmë një njoftim në muajin mars dhe në prill të gjitha subjekteve me një njoftim zyrtar se kush quhet ambienti i hapur dhe kush quhet ambienti i mbyllur. Njëkohësisht dhe me
miratimin e ligjit me datën 18 korik të vitit 2019 dhe futja e tij në fuqi ishte me 15 gusht, kishim një periudhë dhe njoftuan mbi 15.000 subjekte për ndryshimet ligjore që u bën ligjit për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit. Njëkohësisht njërisi tjetër është dhe inspektimi i të gjithë subjekteve pa bërë dallime. Pra në qoftë se ne dalim në një inspektim, fillohet dhe inspektohet e gjithë rruga, nga fillimi dhe në fund, dhe nuk ka më të paprekshëm, nuk ka më subjekte të cilat nuk kontrollohen, por janë të gjithë të barabartë përpara ligjit. Njëkohësisht, është edhe ajo që unë e them në jetën e përditshme, që kemi dhe një familiaritet që mos ta kemi një gjë të tillë midis inspektorëve dhe subjekteve, kanë bërë dhe shkëmbimin e trupave inspektuese në mënyrë që rezultatet jenë sa më të mira dhe përpara ligjit jenë të gjithë barabartë. Duke qenë se rezultatet maten me shifra, a keni ju shifra të performancës së institucionit që ju drejtoni? Performanca e një institucioni varet me rezultatet të punës së tij, por dua të them, pavarësisht se ne kemi pasur mjaft rezultate në vitin 2019 dhe rezultatet matet me gjoba, janë vendosur 453 gjoba në për zbatimin e ligjit antiduhan në krahasim me vitin të një vit më parë në 2018 kanë qenë 193 gjoba dhe njëkohësisht është viti më i mirë që ku është krijuar Inspektorati Shtetëror Shëndetësor, por dua të them që suksesi i punës tonë nuk matet vetëm me gjoba, por t'i bëjmë të vetëdijshëm të gjithë qytetarët, të gjithë popullatën se sa i dëmshëm është pirja e duhanit, pra duhet jemi të gjithë një fushatë ndërgjegjësimi që është bërë nga ana e Ministrisë të Shëndetësisë për mospirjen e duhanit pasi dëmton shëndetin. Dhe për ta përmbyllur, kryeinspektore, cili është mesazhi juaj për publikun? Mesazhi im është që ashtu sikurse është të thonë jo vetëm nga mua, po nga çdo njeri, nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga çdo njeri që e dim që duhani dëmton shëndetin, prandaj ju lutem mos pini duhan në ambjente të mbyllura, pasi dëmton jo vetëm shëndetin tuaj, por dhe xhepin tuaj. Kemi mbritur thuajse në fund të këtij programi, natyrisht pasi ndajemi bashkë është rubrika si gjithmonë rubrika Lifestyle, por duke qenë se është emisioni i fundit, Hipokrati i fundit për këtë vit, për 2019, ka qenë një vit shumë i vështirë për gjithë shqiptarët pas tragjedisë dhe tërmetit të rëndë që përjetuam në 26 nëntor. Ndaj do doja shumë t'i uroja me shpirt që ta keni kaluar dhe t'i kaluar atë traumë, edhe mbi gjitha të festoni dhe 2020 t'ju ngjej në ngrohtësinë dhe dashurinë e të afërmve tuaj, se nuk ka gjë më të rëndësishme se sa familja. Faleminderit që na keni ndjekur, faleminderit që na keni shkruar dhe natyrisht bashkë do të shihemi. Dua t'ju kujtoj një detaj interesant. Do të shihemi bashkë në 2020-ën, më njëherë në ditët e para të janarit, për të gjithë ju që jeni dashamirës të ushqimit, me një temë shumë interesante se si duhet kujdeseni pikërisht pasi keni konsumuar goxha gjatë ditëve të festave. Faleminderit shumë që na keni ndjekur. Gëzuar. Me disa ndryshime të vogla në dietën tuaj ushqimore dhe në mënyrën e të jetuarit, ju mund të arrini të menaxhoni sëmundjet pulmonare. Gjëja e parë që duhet të bëni, ose sa ndryshe gjëja e parë nga e cila duhet të hiqni dorë, është evitimi i cigares. Mos konsumoni cigare të thjeshta, por gjithashtu edhe cigare elektronike. Përdorimi i tyre vetëm sa do ta përkeqësojë situatën tuaj shëndetësore. Përpiquni që të mësoni disa teknika për të bërë frymëmarrje dhe frymënzirje më të thella. Një ndër teknikat ose një ndër metodet më të mira sigurisht që është të mësoni të meditoni. Ndihmi një dietë ushqimore të shëndetshme. Përpiquni që të pasuroni pjatën tuaj ushqimore me ushqime të pasura me proteina me natyrë bimore, siç janë farat e linit, farat kia, farat e susamit, por edhe fokusohuni më shumë tek ushqimet me ngjyrë jeshile apo me ngjyrë të gjelbër, siç janë sallata jeshile, rukola, spinaqi dhe brokoli. Konsumoni më shumë ujë. Bëni ushtrime fizike. Nëse keni probleme me mushkrit, kjo nuk do të thotë që duhet të qëndroni pasiv, po duhet të bëni lëvizje të vogla apo ushtrime që kanë të bëjnë më shumë me kardio. Përdorni vaj eukaliptus. Vaj i eukaliptus
në bazë të disa studimeve, tregon që ndimon shumë në reduktimin e inflamacioneve, por mbi të gjitha redukton inflamacionet e rrugëve të frymarrjes nëse i vendosin në të katërt cepat e dhomës. Duke qenë se është një vaj esencial, asnjëherë nuk duhet ta përdorni direkt, por gjithmonë përdoret duke u përzier me pak vaj të kokosit. Mjaftojnë 2 deri në 3 pika vaj eukaliptus, të përzierja me një lukë të çajit me vaj kokosi dhe këtë përzierje ta vendosin në 4 cepat e dhomës kur juve lini gjum. Konsumoni më shumë ginger, komponenti bazik ose substanca aktive që gjendet tek gingeri, i cili quhet gingerol, është në gjendje që të inhiboj apo të ndaloj zhvillimin e sëmundjeve pulmonare. Të konsumoni më shumë suplemente si N-acetilcisteina, të cilat kanë për funksion kryesor prodhimin ose rritjen e zhvillimit të glutationeve, të cilat shërbejnë si një lloj fshese për të fshirë ose për të larguar radikalet e lira. Qëndroni larg vendeve të ftohta dhe larg vendeve të cilat janë të mbushura me njerëz si lokalet apo diskot dhe në fund të qëndroni sa më larg kimikateve. Përpiquni që të zvendësoni antidiersa me bazë natyrale, por dhe mos qëndroni në ambiente në të cilat është fshirë apo është pastruar me dezinfektant me aromë të rëndë. Zvendësoni të gjitha këto me lëngun e limonit dhe me sodën e bukës.